Këtë të martë ka përfunduar trajnimi i tre ditori administratorve shoqëror në qytetin e Shkodrës. Në fund të këtij trajnimi u certifikuan 15 prej administratorve shoqëror. Drejtoresha e Shërbimit Social Shkodër Valbona Tula tregoi se për çfarë ka shërbyer ky trajnim. Nëse një familjar ka një person paraplegjik në shtëpi, ai duhet nuk duhet shkojë askund përveç tek administratori shoqëror dhe të bëj kërkesë që un kam nevojë për një karikë të tillë. Menjëherë administratori duhet të shkojë direkt në familje dhe të bëj disa matje të vetë personit që duhet ta marrë këtë karrocë. Pra nëse deri dje kjo karrocë ju falte, një personi po pa asnjë lloj parametri, sot një karrocë duhet i jepet një paraplegjiku apo një tetraplegjiku vetëm atëherë kur të ketë matje të duhura dhe të jetë një karrocë e përshtatshme për këtë person. Në fund Tula bëri me dije se ka pasur një interes të madh nga personat me aftësi të kufizuar për karriget me rrota, ku tashmë procedurat për të pajisur me to do të jenë më të lehta.